Një aktor i dashur për publikun, e jep maksimumin në teatër, ku interesimi për t'i ndjekur shfaqjet është i madh. Bëhet fjalë për Florian Agalliu. Ai ishte pjesë e emisionit në Zoom, ku për herë të parë me shumë kënaqësi drejtohet publikut kosovar. Ai flet për risinë e fundit, shfaqjen tërësisht të huaj. Jam shumë i lumtur për paraqitjen e shfaqjes tërësisht të huaj në edicionin e 10 festivalit Koko Fest, tashmë i kthyer në një traditë, le të themi, për publikun korçar, por jo vetëm, pasi është pikërisht ky festival gjithmonë në fillim shtatorit që mbledh me qindra dhe mijëra spektatorë, por edhe gjithashtu në të njëjtën kohë edhe profesionistë të fushës, të cilët zgjedhin për ta ndjekur festivalin dhe për të përcjellë shfaqje kryesisht të komedisë nga brenda trojeve të Shqipërisë, nga Kosova, Maqedonia, Mali i Zi. Shfaqja tërësisht të huaj është një rikthim. Ne e kemi vendosur në skenë rreth muajit shkurt mars të këtij viti, pati një super sukses në Teatrin Kombëtar dhe sigurisht duke parë edhe rezultatin, duke parë mënyrën si u mbush salla, si e priti publiku, se sa shumë qeshin njerëzit me këtë vepër, të cilën ne e punuam me shumë dashuri, e pamë të arsyeshme për ta rikthyer edhe festival, por për të bërë edhe pjesë tashmë edhe e sezonit dimëror në. E po ai nuk na dha një përgjigje siç duhet për rolin që do e bënte me më shumë qejf dhe cilin do ta refuzonte. Dhe arsyeja qenka pikërisht paraja. Po varet nga lekët. Absolutisht jo. Do refuzoja çdo rol që nuk është i mirë paguar, që sigurisht në Shqipëri ka filluar të jetë në modë së fundmi, dhe do pranoja çdo rol që cili është i bukur dhe i mirë paguar. Se tashmë. Me sa pare ke ardhë sot në xhep? Unë? Mund të kem 1000 lek, 3? Pse kështu? Po se aq mbaj, më duket e tepërt me mbajt kesh me vete. A vlerësohet një aktor në raport me pagesë? Për shembull, njëherë për gazetari e di si është situata. Jo, nuk është, të më është qesharake situata. Nëse të flasim për teatrin, është qesharake, është gati gati në kushtet e ekzistenciales, pagesë. Pra ti merr në shumicën e rasteve merr aq pak sa që teatri të detyrohet. Dhe këtu jam pa doreza fare. Domethënë, ti shkon të punosh, harxhon aq shumë gjatë kohës që bën prova, harxhon aq shumë para gjatë kohës që shkon të japësh shfaqje, dhe nëse do bësh një rezume të gjithë situatës dhe do mbledhësh ato çka ke harxhuar në raport me ato që ke fituar, teatri gjithmonë të detyrohet ty si individ, si aktor. Më vjen keq që e them, por kështu është. Atë e pyetëm në raport me serialet, pse ka kaq pak prodhime në Shqipëri? Serialet kanë qenë të pakta, nëse do i referoheshim historikut të Shqipërisë, ka qenë seriali Njerëz dhe Fati, i cili është bërë. Hajde këtu. Kemi një vizitor. Njerëz dhe Fate ka qenë një nga serialet më të famshme shqiptare që publiku ndoshta mezi e pret të ketë një sezon të dytë. Ka pasur seriale siç ka qenë Komuna e Parisit, ku unë kam luajtur. Tashmë është rikthyer në mod sërish seriali. Ka shumë seriale të suksesshme në Shqipëri, siç është seriali Nina, seriali Hot, janë dy seriale që unë kam marrë pjesë, seriali Familja Kuqezi, gjithashtu shumë i suksesshëm, i cili pritet të rikthehet me një sezon tjetër. Pra, është kthyer në një lloj trendi pak a shumë edhe prodhimi i serialeve nga producentë dhe regjisorë të ndryshëm, e kam përshtypjen që edhe publiku për sa kohë po prodhohet, sigurisht që i përqafon. Tani është koha të flasim për familjen e aktorit shqiptar. Ai është i martuar me regjisoren Renisa, me të cilën e ka një vajzë me emrin Mia. Kur dikush do ta gjejë kohën, e gjen, sigurisht unë kam pasur periudha që kam punuar edhe shumë, kam pasur periudha që kam punuar edhe pak edhe as pak. Dhe sigurisht kohën që familja meriton të ketë e ka marrë gjithmonë nga ana ime. Pra, është gjithmonë familja e para, pastaj vjen puna. Sigurisht që nuk i kam humbur datat e rëndësishme, ashtu sikundër the edhe ti, përpiqem të bëj maksimumin sa i përket detyrave të mia si prind, si bashkëshort, si baba, të gjitha me radhë. Pra, për mua është gjithmonë parimi është familja e para, pastaj vijnë të tjerat. A do të dëshironte babi Flor që vajza e tij në të ardhmen ta ketë profesionin e tij? Ajo është një vajzë e cila ka dy prindër, njërin aktor, tjetrën nënën regjisore, kështu që është e pamundur që në shtëpi mos flitet apo të përmendet arti, teatri apo televizioni. Megjithatë, me sa kam parë dhe e ndjej, nuk besoj se do të jetë një fëmijë i cili do të ketë dëshirë nesër pas nesër t'i afrohet qaset televizionit, duke qenë se paralel me. Lëvdatat, dëgjon dhe problematikat të cilat janë të shumta dhe nuk besoj se do të jetë ajo e cila do ta zgjedhë me koshiencë. E duke u bazuar në mbiemrin e Florianit që e ka njësoj me Lediana Galliu, disa e kanë ngatërruar duke i thënë se është vëllau i balerinit. Nejse atë gabim e bëra dhe unë. A ti mendon që unë e kam unë e kam vëlla Lediana Galliun? Po ngjajmë, po unë nuk e kam. Ashtu më kanë thonë për zotin, ju thoja dy persona sot e kanë... Nëse ti e pret këtë, unë do të hedh në gjyq. Unë ngjaj shumë me Ledianin, por nuk jemi vëllezër, domethënë. Oh my god. Dhe si pyetje që pa, të mundu kur m'ja bo. Lediani ka të drejtë ta gëzojë jetën e tij, të bëjë zgjedhjet e tij në jetë, gjithashtu dhe Elajda, sigurisht që i kam ndjekur lajmet në rrjetet sociale. Edhe çka po më bën përshtypje është që e ke follow nga kjo thash. Po patjetër që kam follow, e kam shok, ne kemi punuar në të njëjtën punë, ndjekim të njëjtat pasione, motorista të dy, na pëlqen kërcimi, kështu që. Okej, po e ndroj pyetjen. Jo, pyetjen ti nuk do e ndrosh dhe këtë do e transmetosh. Okej, pat pak show, po s'ka gjë. Tani njëmend po kthehemi në realitet, po e pyesim atë se çka mendon për lidhjet e dashurisë që krijohen në këto formate. Realisht mua më vjen keq për çdo lidhje që prishet, pavarësisht se se krijohet një e re, po sigurisht është i lirë çdokush të bëjë zgjedhjet e tij për sa kohë është i rritur dhe mban përgjegjësitë e veta përsipër. Po që të kur dëgjoj raste që prishet një familje për të krijuar një tjetër, sigurisht medalja ka dy anë, ë, dikujt i prishet qejfi, dikush tjetër gëzohet pasi ka gjetur dashurinë, por askush nuk duhet të rimendojë në një lidhje prej zorit. Njerëzit duhet të jenë të rritur, unë jam pro divorcit, në momentin që ndjenjat mbarojnë, sigurisht duke i diskutuar gjërat, mund të shkosh drejt divorcit, po më vjen keq gjithmonë kur dëgjoj që në një marrëdhënie ka fëmijë, të cilët detyrohen të jetojnë me prindër të ndarë. Kjo realisht nuk më pëlqen. Ai për fund e ka një mesazh për të gjithë ju që duhet ta dëgjoni me vëmendje. E kemi jetën shumë të shkurtër, pavarësisht se mund të jetojmë edhe 100 vjeç. Të paktën unë përpiqem t'ia rikujtoj vetes herë pas here dhe mundohem shumë që të ta shijoj jetën, të shijoj familjen, të shijoj gjërat e bukura që Na ka dhuruar natyra edhe të bëjmë sa më shumë sport edhe ta shijojmë nga pak jetën, jo vetëm punë, punë, punë. Faleminderit shumë dhe jam shumë i lumtur që dhashë këtë intervistë, që të njoha dhe sigurisht që po shkojmë drejt publikut të Kosovës, pasi për mua është dalja e parë në Kosovë dhe i përshëndes të gjithë. Faleminderit.